Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetja e parë e imja në INTV në një katë më lartë për 2018. Uroj që të ketë nisur mbarë edhe që gjërat të jenë sa më pozitive për të gjithë ne, për gjithë që jeni ndjekës besnik të këtij programi. Jam me një vajzë tani që e kujtoj, mund të kemi vite, dekada e shekuj, por nuk është e vërtet, është një mistrece, andej afër Beratit, por që ku ka ardhur në Tiranë, ka dashur të krijojë identitetin e saj si Orgesa Zaimi, pavarësisht se unë ka thënë gjithmonë mistrece. Orgesa, mirë se më erdhe. Përshëndetje Beratimi dashur. Së mund të prezantoj ndryshe, si mund të prezantoj, ja themi dhe publikut. Okej, domethënë janë dashur shumë vite që ti të më marrësh në një emision edhe më në fund kesh një show tënd dhe jam shumë krenare për ty. Të falenderoj. Faleminderit shumë, edhe e nisim bashk 2018-ën. Gëzuar nga ana një vit sa më i mirë. Nga ana ime merre po ashtu si një bonces pozitiv, ti ma the live, unë të ftova live, kështu që i tham të gjitha live. Mund të bëjmë ne gjëra të tjera, po me kalimin e minutave. Ishte një nisje e mirë për ty, si nisi me ato fishek zjarre, me rëmujën e fëmijëve në shtëpi. Un kam një 11 vjet që nuk e festoj në shtëpi. Jam si pjesa tjetër e këngëtarëve që ngelen rrugëve duke kënduar në turne, po themi. Po. Dhe ka qenë goxha e rënd këtë vit sepse ka pasur intensitet më të madh se herët e tjera. Që do të thot 4 ditë rresh për shkakun ke parë kështu të këndosh 4 mbrëmje? Po, kam parë se një javë të vish në Instagram jo dhe i shikon se bën live e çfarë nuk bën. Ishte goxha e lodhshme dhe siç e ndjen edhe ftohja është pak ka të bëj pjesë e punës, po them, janë. Po të ka munguar le të themi kjo atmosfera festive ajo e mbledhur pranë tavolinës e 31-shit apo për një artist që tashmë netët i kalon për shkak të punës është bërë shumë e zakonshme. Shikoj, ka disa raste që është diçka shumë e mirë sepse janë rastet që ne na ofrohen në ato lekë që marrën thuaj për ato trenet i shtroi burrit e fëmijëve. Në festa është goxha mirë edhe përfitimi, kështu që duke qenë se fëmijët flen në orën 9, po. Nuk kanë humbur në një gjë, pjesën tjetër ditës më kanë, kështu që për këtë gjë nuk pendohem. Nga ana tjetër më pëlqejnë ato mbledhjet familjare, ne kemi traditat tona, për shembull, mund të them traditën që ka familja ime që çdo vit të ri ne nuk mungon mishi that pastërmaja, ne nuk e quajmë vitin e ri nëse nuk kemi pastërma. Okej. Okay. Ose gjëra të tjera, ëmbëlsira, ne nga jugu vdesim. Jemi shumë tradicional në menun të paktën të gatimit të mbrëmjes. Ajo më mungon pak gatimi mamit, më pëlqen ashtu siç e gatuan mami im, por ajo e ruan gjithmonë pjesën. Prindrit e tu në Tiranë festojnë me bashkëshortin. Okej. Prindrit i kam në Tiranë. Mami merr përsi për gjithçka tjetër, ti thjesht shijon një gjë në mëngjes, kështu ndodh? Po, të ftoht, ose siç mund të quhet në Amerik cold pizza, domethënë që ha një ditë më mbrapa. Do tira ajo ta kështu, ky është vit i ri. Gjuna. Okej, ka edhe të mirat e veta, por gjithsesi është diçka që është dhe pjesë e punës, kupton? Çdo profesioni ka, nuk është vetëm profesioni një këngëtari ose një animator argëtues, po themi për tjerët. Ka shumë profesione që punojnë në mbrëmjen e vitit të ri ose ditën tjetër. Po kushton Orgesa në këto festa, në këto live, le të themi të fund vitit. Çfarë janë këto muhabete normal? Kushton, ëh? Po sa ke pagesë nëse kam një fest tjetër? E tani po lëre tani. Jo, për te i çmimit që e di që nuk do ma thua se asnjë nuk e thot dhe nuk e di pse kanë kaq sekret. Po mos tani në këto. Ka një çmim standard që Orgesa nuk negocion nën ti për shembull, apo varet kush të fton, varet rrethana. Patjetër, janë edhe vende të veçanta që ne i zgjedhim në favor edhe të muzikës që ne bëjmë si grup, si këngëtar, kështu që është krijuar një lloj traditë shumë e mirë, duhet thënë, edhe mua m'pëlqen që muzika live vlerësohet në ambiente të caktuara, shumë mirë, ku artistët trajtohen tamam ashtu siç janë, edhe ku njerëzit na kanë afër, sepse kam edhe repertor të ndryshëm, nuk kam vetëm muzikë rock për shkak. Ashtu. Kam edhe repertor. Ja, ironia e fatit për 2018-ën, Niko më ka bërë mua shumë rocker, ndërkohë vjen Orgesa. Sigur ta dija unë që ti do ishe bërë rocker, do ndërkohë vjen Orgesa si një zonjë shtëpie, ha, mordjan, mbaroi me emisionin edhe kaq. Kjo është ironia 2018-ës, po tani më ti nuk identifikohesh vetëm me rockun, kishe një këngë shumë të bukur në festivale, pasere bën këngë edhe për kauza sociale. Ka njerëz që thon akoma Orgesa e Rockut, do të përkëdel kjo, le të themi nickname artistik Orgesa e Rockut apo ti do të jesh Orgesa gjithpërfshirëse dhe në rrymat muzikore? Më ka ngelur prej fillimeve, mund të them, sepse unë kam kënduar vazhdimisht shanin rock edhe këngët më të mëdha që i ka pas në fillim, më të shpeshtë e kam pas
edhe nga bashkëpunimi me Boyken Lakon ose me Gjergjor Gaqin, të cilët identifikohen tashmë me rock, me muzikën rock. Pastaj më vonë sikur më zbuti pak Edmond Zhulali me atë këngën, ishte çik si pop rock dhe hop erdhi gradualisht ndryshimi. Patjetër që më identifikojnë, po unë në stilin tim të veshjes bëj shumë eksperimentime. Kështu që ka raste që nuk kërse ma identifikojnë me stilin rock, po themi të lukut, të pamjes. Megjithatë unë thellë në shpirt jam një rockere e pamposhtur, kjo sepse ka nevojë kjo muzikë që të mbetet gjallë, sepse ka akoma dhurus, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën. Mënyra se si ka ecur sot muzika duhet thënë që ka deriguar ka filluar ta krijojë le të themi hapësirën e vet rocku në Shqipëri apo akoma janë shumë. Shikoj, rocku e nisi shumë mirë në Shqipëri në 90-të, 91-shin me grupet më të famshme të ato liçeni sessions, po them, nëse themi në një term modern, dhe mund të them që është një gjë shumë e mirë që ka nisur deri atëherë dhe ka evoluar në formën e vet. Patjetër që ne modelet i morëm nga të huajt, nga Bon Jovi, nga Europe, nga Scorpions, nga Metallica e tjerë. Po si mund të ishte tani Amanso bën shumë serioz një këngë skrapalie, ajo që është më skrapalie.com, Policani, Berati, si mund të ishin rock? Ka Policani një këngë që identifikojnë? Un kam një model nga muzika e skraparit, kam Demir Zykon që e adhuroj për talentin e jashtëzakonshëm që ka patur. Baba im e ka pasur edhe mik dhe ka punuar me të në ato vite kur ishin në festivalin folklorik dhe më poshtë gjithmonë babi që ai ka pasur një intonacion të jashtëzakonshëm. Dhe ishte kënga mbeçmore, shok mbeçme, famshme e festivalit folklorik Gjirokastës. Nuk të da bëj rock, pse ta prishim, se është këngë shumë e bukur. Hajë një kështu. Beqë more shokën, beqë për te jurës, së qa besë more, aji. Dike më kujtove? Më kujtove ato, bishmin, e po kështeti, ja, ilo dhe moj. Nuk se si mund të shkonte në, mund të abënim sinfoni për shumë të tipit Metallica. Po është interesantë, me ndonë dhe njerë se ka... Beqë more shokën, beqë për te jurës, së qa besë, beqë more shokën, beqë për te jurës, së qa besë. Për shembull. Se është tani është bërë trend, se duhet ishte pak trend i Orkestra Zaimi. Këto këngët e vjetra i përpunojnë. Jo, e vërtetë, shumë në repertori duke qëndruar te repertori i live. Unë shikoj që ka një interesim shumë të madh për këngët shqiptare dhe unë që kam shumë vite tashmë që kam një repertor që përfshin këngë të festivaleve, jam fanse shumë e madhe këngëve tona të vjetra të bukura. Kam këngë të mirë. Mund të themi që është një fitore e madhe kjo, nëse para 10 viteve nuk ekzistonin fare në repertor, unë di ty dhe shumë artistë të tjerë që i kanë xhan. Unë i bëj këngët shqip sepse shikoj që njerëzit impakti është i mrekullueshëm. Nostalgjia është diçka, një ndjenjë që u lind të gjithëve. Kur të kërkojnë aman Kcembi Tavolina? Nuk jam këtu. Është e kam mbyllur. Kush është? Kërcembi Tavolina s'ma ka kërkuar më njëherë, po mund të them që kam kënduar atë këngën Ajo, nuk ka si ajo. Kush dhe kam bër, nuk ka si ajo, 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 nuk kam bër pjesën e hip-hopit, domethënë. Edhe këtë e ke bërë? E kam bërë dhe këtë më. Ajo është kjo Orgesa, nuk ka si ajo. Prit tani se kam. Getoari me Markun po tua. Po, un kam bër Getoari. Për Getoarin? Marina. Marina nëse na shikon. Orgesa ka bër Getoarin, s'besoj. E ke të gjithë. Unë nisi ditën me të Ajo me Nutella. Unë jam bështjelë si ajo karamella. Edhe kaq, së mos të zgjasim, se i bëngë shumë sërë të ti pastaj. Imagino të të thoshtë Bora mami që shkjo këngë. Bora është vajzë e orkesës për gjithë që të dini. Bora dëgjon muzikë shumë të mirë, edhe ka shje shumë të mirë. Dëgjon e Nsalilën që bën barok në festival. Jo, Bora dëgjon James Bay, për shumë, këtë gjuar për James Bay? Po, se s'kam dëgjuar. Ose dëgjon Indilën, dëgjon Avril Lavigne. Me këte Indilën në fiksuan gjithë fëmijët në pak, po do plasim pak për Borën edhe për Krojnë, që unë për Krojnë sa erë që Orkesa nëzjerë 1 milion story për Krojnë edhe Borën, për Krojnë, tani keshë nëzjerim, keshë mos nëzjerim. Kur nëzjerim, thoni që sa shumë ke nëzjerë, ku nëzjerim ku keni fëmijët? Jo, diskutimi nuk është ky, kam përshime diskutimi është për privacin e fëmijëve. Ti e ke pasur ndonjëherë me siklet këtë, le të themi, bombardimin e fëmijëve në story? E kam pasur, po unë mendoj që kam një lloj mase, nuk jam kaq. Jo, them në
je okay parimit të reklamohen fëmijët se të bora dhe kroj, nuk është se gjykojnë aq shumë sa për të thënë që po duatim në Instagramin tënd. Shiko, un jam okay siç të tregova me sensin e masës, nuk duhet ta teproj jashtëzakonisht shumë. Për shembull, bashkëshorti të thotë ndonjëherë ogesa ajo? Patjetër që më thotë dhe zihemi shumë shpesh për këtë gjë, por nuk besoj se kam tepruar dhe nxjerr gjëra që janë me vërtet shumë interesante, të tipit bora që bën një vizatim që ja dedikon mamit, ajo që këndon, vllai po ashtu, kështu që nuk bëj gjëra që janë po themi të rëndonta, të një live ose të një reality show që s'ke çfarë bën nga fillimi në fund dhe thjesht do ta shikosh tjetrin që rri. Kështu që janë gjëra pikante të ditës. Megjithatë tani kohët e fundit kanë pasur shumë punë dhe nuk është se kam qenë shtëpi. Po dhe na kanë munguar. Faleminderit. Nxjerrin edhe borën. Janë ata fansa të mamit, puthin televizorin, ulërasin kur del mami në televizor apo ndrojnë kanalin. Absolutisht nuk e ndrojnë kanalin, okay. Janë shumë të lidhur me mua edhe me këtë figurën time edhe në ekran. Bora madje që kur ka qenë në e vogël, disa muajshe më prekte te televizori, atëherë kam pas edhe një emision në TV-show gati një vit edhe mezi priste. Ajo që do të tregoj që sa kam thënë njeriu, çam tha im shoq pasi erdha nga festivali i RTS-s. Bora kishte ndenjur zgjuar dhe më kishte parë në televizor dhe priste që mami të vinte me një trofe në dorë dhe kjo më dhembi në mënyrë shumë të madhe dhe un domethënë i premtova që mami do punoj aq shumë sa që ta marrja atë trofe, sepse Bora ka numëruar deri tani gjithë trofeinte mi edhe më tha po tani ku do shkosh, ke si ky trofeu? Shiko, i thash se ky trofeu i festivalit ka... nuk kam, i thash po do ta marr, sepse deri tani kam Top Festin edhe Këngës Magjike nominimet ose këto vlerësimet, edhe tek Petri Bozo kam, atje kam më shumë. Atje kam marr shumë fare dhe më kishte munguar një trofe në festival. Unë nuk i kisha thënë gjë të tillë, por ajo është tani është 5 vjeç edhe ka filluar me inteligjencën e vet shumë të sinqertë, se i kisha thënë. Gjë e parë Borës në mëngjes ishte mami ku ke kupën, mos më thuaj që ishte kjo. Kjo ishte edhe më merdi pa keq, kështu që festival më priste për një trofe. Trofe vetëm për Borën do vit, marr një trofe. Të bëjmë ne ca kupa tani, e të sjellim mami do marrë të tjera kupa gjatë karrierës së saj. Do të shkëputemi për pak se kjo e bën si shumë e bukur, por do të flasim pak pse nuk e mori Orgesa kupën, trofeu. Po për tek saj, trofeun e festivalit edhe ato çka ndolli, sepse unë mendoj që festivali ka edhe një fat. Ndodh në fund të dhjetorit, të gjithë marrin pushime, askush nuk ka manerva dhe askush nuk thot ato gjëra që ndjen, nuk po flasa masakrën, se ne bashkë takojmë në post festival, por që do thot disa gjëra për post asaj që ndodh. Do flasim, që publicitetin. Orgesa nuk e ka trofeun, ka një armë të shehur, po andej nga skrapari, po liçani, qyteti armëve, ne rikthehemi pas pak dhe një katë më lartë. Kishim disa gjëra për treguar edhe në ekran për Orgesa Zaimin e kur ishim tek fëmijët, po do flasim shumë shkurt se folëm shumë për ta, po kisha zgjedhur disa momente shumë të bukura në Instagram, Bora Kroj, mentori i Orgesa Zaimin. Edhe mentori po ashtu është një kritik i mirë i jetës sënde artistike. Është kritiku më i madh mentorin, në fakt ai e dëgjon i pari këngën. Okej, okay, ja ku jemi me te festivali. Jemi te kënga Ngrije Zërin. Si që ngritëm zërin, apo jo? E ngritëm zërin, tani që bënë rezume në ftohtë, e zhveshur nga çdo emocion, nga gara. Ka qenë një eksperiencë me të vërtet shumë e mirë për mua. Jam rritur këtë herë në festival, duke qenë se ka marrë shumë pjesë në festival, se njerëzit kishin bindje se unë kisha marrë shumë pjesë. Unë kam 5 pjesëmarrje në Top Fest, 5 pjesëmarrje në Këngë Magjike dhe kjo është era e dytë që vija në festival. Dhe bukura fare ishte që vije edhe nga një eksperiencë që e mirë, ajo e përjashtimit të finales. Në gjithë këto vite, edhe këto doja të thoja si mi kupton ti. Në gjithë këto vite që unë kam pasur gjithë këto festivale që kam marrë pjesë, kjo është era e dytë që unë futem në finale. Imagjinoje. Dhe unë jam e mësuar nga këto gjëra. Patjetër që një artist nuk mund të fokusohet në meritat e vet, në të futurit në finale, në marrjen e çmimeve, se nuk besoj se identifikohen të gjithë me këtë, sepse patjetër ajo është një stimul shumë i mirë që të fitosh një trofe, të marrësh një çmim, të duartrokitesh. Por trofeu më i madh është kënga, se sa ngel kënga në mendjen e njerëzve, se sa impakt krijon. Dhe duhet të them që këtë herë prandaj kam qenë shumë e kënaqur me këtë pjesëmarrje, sepse kam pasur një feedback në anglisht, po e themi. Në sondazhet e ujë i blogs e të shumë portaleve të Eurovisionit të Eurovisionit. Mendova një moment që kam lindur në shtetin e gabuar. Kështu mendova. Sepse kisha shumë edhe intervista me njerëz, impakti i po, tuaj. Po si këndësia që ti zgjohesh një ditë pasi është lançuar, le të themi klipi zyrtar në RTS, zgjohesh me inboxin plot me fasat e Eurovisionit që të shkruajnë. Shumë. Nuk e prisja Arman. Ti nuk ishe fare në mendje me këtë boom të kësaj këngë? Nuk e prisja fare, unë prisja që të vija në festival, të kaloja këtë eksperiencë të radhës në festival. Okay. Më pëlqeu fakti prisja që prisja edhe për jashtimin për shembull, e kisha ndjesi që edhe mund të mos shkojë në finale. Patjetër, e mësuar deri tani me gjysmën finale, e kisha në xhep atë gjë. Gjithsesi impakti ishte shumë i mirë, por mund të them që festivali këtë vit ka qelluar me këngë shumë të mira.
Kështu që ka qenë. Unë e thash që unë mendoj që është fat pa. që të qellojnë këngë kaq shumë të mira. Edhe pak në siklet do thuash kush është më e bukura, nuk e thua dot se janë disa se thua për këtë motiv për qenë Orgesa, për këtë motiv për qenë Ermali, Eugenti. Nuk ka pasur vetëm një këngë të preferuar ose të mirë materiale të diskutimi i madh ishte a e dinim ne këtë vit që do e merrte Eugenti? Siç kemi ditur vitet e tjera në rrethin mediatik, në rrethin e Tiranës, ti e di që do fitonte Eugenti, ishte surprizë për ty fitoria e Eugentit? Po tregoj të vërtetën, ne kisha një mendje, një mendim, po themi, nga të paktën kur mora pjesë kur mora vesh konkurrentët e tjerë, sepse ne nuk e dinim se kush e kush do ikte. Unë e dija për shkakun që do shkonte Bojkeni, se më tha Bojkeni kam ikën festival dhe Bojkeni e dinte që do isha unë, edhe Mariza. Kështu që këto dy idea. Vit ka pas prurje nga pikpamja e rikthimit dhe kjo ka qenë një risi e jashtëzakonshme që nuk ja mohojmë kur festivalit. Ja rikthyer Manjolan Albanit. Këndosh në skenë Manjolën që e ke parë në televizor kur ishe vogël. Redoni, Eltoni. Kështu që edhe Mariza, sepse edhe Mariza është shumë e hershme në festival, ka dalë që fëmijë në festival. Kështu që ka pas disa këngë, ka pas dhe surpriza. I nisi për shembull me këngën e saj një 16 vjeçare me atë lloj teknike, të këndoj një këngë aq të fuqishme. Unë kam mbështetur i nisin, duhet thënë, këtë vit më ka pëlqyer shumë materiali i saj. Ishte shumë i guximshëm. Ti nuk je aq egoiste sa që të kërkosh patjetër trofeun apo edhe pas se fiton Eugenti të thuash, "E, njerëz, doja trofeun." Shko, kishte një tension mes artistëve për çmimin e madh të paktën në natën drejt finales, edhe aq më tepër u ndje edhe mediatikisht, kur ju nuk kishit, ti nuk kishe në post festival, ishte kjo një shenjë proteste për çmimin, për artistin apo për faqet e mnajën që zgjen në Tiranë? Unë protestën time për atë çfarë doja të festival, ti Manjola në Albanin dhe shumë të tjerë. Protestën për atë çfarë doja të sillja e bëra me anë të këngës, interpretimit dhe të gjithë konceptit artistik që solla në këngë dhe në prezantimin tim. Do të them të vërtetën fare, e disa ftohtë ishte aty, sa ne ikëm në shtëpi dhe e kam atë ftohtën që prej. Ale, po më thua që është çështje e ftohtit. Gjithsesi, unë nuk kisha çfarë të thoja, nuk kisha çfarë thoja sepse shiko, unë nuk mund të kundërshtoj një jury. Është vendosur një jury prej 5 vetash dhe ata e vendosin se kush do të fitojë. Okej, një perceptim personal e ke, është kënga e Eugentit, kënga jote fituese festivalit, si jo si Orgesa artiste, Orgesa publik, është në shpinën e mentorit. Shiko, tani pse duhet të them unë këtë gjë kur unë mendoj që kënga ime ishte e mirë edhe për të fituar dhe këtë e rezultova në vazhdimsi. Në fillim kur u futa që do fitoja festivalin, okay. Nuk e kisha fare këtë ndjesi që do fitoj festivalin. Por mënyra se si erdhi, pritja, Vivi Blog, se faqe tjera shkruanin kjo është fituese, kjo është fituese. Besoja që do isha vlerësuar me një çmim. Unë e thash në ekran në TVSH. Ti e the që Orgesa Zaini, Bojken Lako e të tjerë janë preferuarët e mi. A është kënga e Gjendë Mushpepës e preferuara e jotja, fituesja e jotja? Një nga. Dy të tjerët kush janë nga ato? Po atëherë unë duhet ta them sinqerisht, duke qenë se kam patur mundësinë që ta dëgjoja më përpara këngën e Bojken Lakos. Këndon në Revolt dhe tani më qetësohesh. Kam pasur mundësi ta këndoja që më pa, ta dëgjoja që më parë këngën e Bojkenit dhe më ka emocionuar shumë në dëgjimin e parë. Okay. Don duhesh më shumë mendoj për atë këngë. Kështu që një nga, nuk them që Genti nuk e kishte këngën mirë, mos më të jemi korrekt. Një nga këngët. Po theksoj, mos ma pyet Ermal, të jemi korrekt. Dhe kot nuk të thash që për mua ishte një top 5 shumë i mirë, një 5-6 shumë e mirë këngësh, ndër të cilat isha dhe unë. Po mirë, unë nuk po të them ma thuaj pa tjetër, se dhe një shpjegim shumë korrekt, po ndjesia e njerëzve që ikin nuk janë aty për të ruar fituesin, të lënë një shije të mirë, këtë po them. Nuk më lën një shije të mirë dhe do ta vazhdojmë aty ku e leti në post festival. Çfarë duhet të them këtu në këtë mes? Nuk është unë që e vendos. E kuptoj. Siç të thash, fitoria më e madhe këtë vit është zemrat e publikut. Mjafton pjesëmarrja. Unë jam fituesja morale. E më thoni pasaj pse e ngacmon. I tha të gjitha. Tani ti ngacmon, vazhdon. Nuk po vazhdoj, e përshëndesim Eugentin sepse Eugenti, Europa e dhe lajt. Gentin se kemi artë Ermali. Barsi, do ta kemi me dërtet që unë i uroj Gentin shumë suksese dhe do jem një nga ndjekset e ti në maj kur shkoj në Eurovision. Ti ishte shija e të tërës, unë e thash edhe Gentit live. Ngri e zërin, e ke ngritur zërin Orgesa Zaimi, ti thuash një kompozitori që kjo këngë s'është për mua? Pa tjetër që po. Dhe kujt? Nuk kam merak fare dhe as turp që ti them dikuj që kjo këngë nuk më pëlqen. Kujt i ke thënë? Po pse duhet ta themi? Okej, okay, e ke ngritur zërin ndaj një këngëtare që ka folur jo mirë për ty? Pa tjetër, gjithmonë. Më kanë kritikuar për shumë për këngën Një Shishe në Oqean, që pse ke gjë atë këngën? Ah. Kupton? Okej. Okay. Emra jo, nuk ftemi emra se jemi diplomati, jemi kështu. Po edhe nuk të ftojmë në emision. E ke ngritur zërin ndaj një padrejtie muzikore që të është bërë? Padrejtësi muzikore. Shikon, në këtë vend që ne jetojmë, mënyra dhe sistemi se si organizohen
po themi një, që kompeticionet i kanë këto gjëra, dhe ne këngëtarët duhet të mirë kuptohemi nga impakti moral që marrim nga këto kompeticionet, dhe kompeticionet në përgjithësi kanë këto gjëra. Unë mendoj që padrejësia më e madhe këtë vit në festival është bërë ndaj grupit Link, si i përshëndes fort edhe edhe unë i shkruaj edhe djemve Renatos. Unë kisha live dhe i thashë çuna. Edhe unë mendoja që do ishin futur Links në finale, se duhesh një grup për finalet. Ato e kishin këngë shumë bukur. E ke ngritur zërin aq sa të kesh riskuar një ofertë pune, një koncert? Po. E ke ngritur zërin aq sa të thonë ti je çmendur? Of course. Mo do të dinë një rast ku ka ndodhur kjo apo? Backstage ka plot. Lau sa të duash. Po ndaj padrejësive, ndaj borës apo krojt, të rebelon, i e bërë... Gjithmonë. E ke exageruar për mirë jo, në një moment? Jo, nuk exagerim jo. Unë mendoj dhe po i rrisë fëmijët që të kenë këtë sensin e drejtësisë, gjithmonë kur diçka nuk jepet që nga gjërat më... Banale jo, po gjërat më të vogla për shumë në komunitetin që kanë në kopësht, në qerë dhe shumë. Ja të shojmë pak se i kemi e gjantë të bise i përmëndëm gjitha të erë sot që... dhe Bora do më thotë së më nëzore në ekranin. Me qëse ti i ke vënë titullin intervjisës ngri e zërin dhe në raport me të ngriturit zërit dhe të folurit për qënë të lirë, e kam thënë edhe në post festival dhe ti isha aty që sot liria... konsiderohet si një luks, por nuk është e tillë, nuk duhet të jetë një luks. Ne duhet ndihemi të lirë që të flasim edhe të kërkojmë të drejtat tona. Dhe protestat kohët e fundit sikur nuk janë bërë shumë për shumë gjëra në Shqipëri. Edhe në përgjithësi, kështu që un po i rris fëmijët e mi që ta kërkojnë gjithmonë të drejtën e çdo gjëje që meritojnë. Kupton, mos ta teprojnë, por të kërkojnë atë të drejtë që ata duhet ta kenë. Për çdo gjë. Po që zukesh fare ti si mami dy fëmijëve. Ta thon, "Ej, mami, ti seriozisht?" Ma thon shumë shpesh. Sapo ma tha Fatma këtu tek Grimi. Më tha Fatma ke bërë një stop, një buton stop aty që nuk kalojnë vitet. E ke ngritur zërin, faleminderit Ina. E ke ngritur zërin ai sa më një pas sa i të marrësh një të puthur, ti ke bërë titur dhe përgjë ishte një e puthur. Okej, okay, mentori e bën gjithmonë. I më shoqë të më thënë. Gjithmonë ma bën këtë gjë, do më bërtase, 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 dhe ai mënyra ade këtu, ade, për zbutur është e puthura. E ka ndodhur para ca orësh mëngjes. Si në i gjenë. Jemi këmer me kohën, po si në i gjenë. Te akuariumi i vogël. A më fillove me këto fillova, të shi? Fillova, tani bëu gati. Se po, nise me unë e qabes. Je shumë gënjështare, se më the, e kam zërin keq fare, më të ca foto këshu e te, kur e man nuk vidot, edhe shë si është qiqër. Dhe nuk të vura këngë, po ta di e lë këshavën këngë, kam vendosur disa persona. Do me thënë, më falni, kam gëgjëja. Më falni, e? Qa është kjo? Kush moj? Qa do të thotë kjo? Enca do të thotë. Hmm. Qa do më pyesësh lidhje me Encën? Të tregoj si e kam njohur Encën? Jo, do më thuash si do duket Enca si një artist e suksesshme, si një ndjekse me 1 milion e ca... Pse si keti 1 milion ndjekës sa Enca? Mendoj se Enca ka një fat që ka një staf menaxherial shumë të mirë. Okay. Kjo nuk ndodh tek ne këngëtarët e botës së vdekur këtej. Po të bezdis të suksesi Encës për shembull? Nuk më bezdis as pak dhe mendoj që ka punuar shumë që të ketë atë sukses, të ketë atë vëmendje, të ketë një bum suksesi në kuptimin edhe komercial, sepse Enca duhet të thënë që është një këngëtare komerciale që ka të... Po si të duket Enca? Nuk e kam dëgjuar në njerë. Unë Encën e mbaj mend në 2009 kur kam qenë me Casey në Eurovision. Po çka bër? Ka qenë fansja ime dhe Casey-t atëherë dhe na shkruante gjithmonë goca urime, suksese, më pëlqeni shumë. Po tani të shkruan? Ka qenë vogël atëherë, tani nuk po bëjmë në një, se po themi në një gjë të re. Ka qenë vogël dhe ka qenë se në fillimet e veta. Që kur u rrit ajo u bë një zonjushe vërtet dhe ndryshoi. Kështu që Enca nëse na shikon, suksese. Prapti? Një personazh tjetër. E po prapti? Si bien gjithmonë ato që po këtë dua shumë. Te kam zemër unë. Ka qenë një periudhë që ju identifikoheshit si dysh, ëh? Ne edhe dje folëm bashkë. Flasim, kemi komunikim shumë të mirë me Ronelën. I kemi nisur bashkë. Mungojnë bashkëpunimet me Ronelën? Unë kam bashkëpunuar si këngëtare kolege në këngën magjike në 2006 me të. Kemi fituar një çmim, çmimi tendencë, se kemi bërë tendencën tonë. Dhe pastaj kemi bashkëpunuar edhe në këngë magjike kur un kam qenë shtatzën me Kronin. E ke menduar ndonjëherë ti po sikur un të ndiqja? Jo, diqa... jo. Ta kuptova. Kemi të tjera pikpamje të zhanreve mund të them. Dhe ku e ka tepruar Ronela në karrierën e saj si një shoqe e mirë? E thua dot në ekran ku nuk ka pëlqyer, ku ke menduar që e ka tepruar? Shiko, Ronela ka bërë një gjë që shqyqyqi se bëri, do me thënë, do dilte në këngë magjike me Arkivol, e kupton? Do futej në Arkivol e do dilte në këngë magjike.
të gjithë i kemi thënë që çfarë bën. Do të thonë aq shumë shkon çmenduria e saj artistike sa edhe në jetë. Mirë, përshëndes edhe Ronelën, edhe ajo po ashtu më ka thënë që do të jetë shumë shpejt në program, mbaroi emisioni. Do bëhet nami këtu. Këtu do bëhet nami po të marrë shpërndet. Do bëhet nami, do me thonë. Unë do vija të ditë, do t'i bëjë një surprise. Pa tjetër, mund të vishë edhe ta surprizosh për të duash. Unë, Ermal, nuk t'intervistën këtu e mendoja pak më shumë casual, të tipit ne me bijama duke ngrën fara lule djeli. Po, ti sot të jam, pa i qef, erdhemi i taksis nga Berati, qa të bëja unë? Më ka marrë telefon, Ermal, kam i taksis nga Berati, po s'na kam si edhe unë. Se thanja dy fjalë që nuk e disa korekte është i thuash në ekran, po... Okej, ju kërkojnë ndjesat gjitha tyre ndjekëse të muzikës populore... Qytetare... Jo qytetare, sepse ajo është burimore... Burimore, oh my god... Ju kërkojnë ndjesë për qëfar këndova për te jurës i qabes, për realisht do me thënë është një kujtim që kam edhe nga fëmjëria. Ma puth, borë dhe krojnë shumë... Falem deri të Ermal, qof një vit sa mimbar... Gria zërin sa Kështë e ke pesa imi preferuar e këngës? Kush ishte? Ma të bëj gjithë repreni se doja të thoj, hajt. Ti ngri e zërin, ti ngri e zërin, qdo dit. Edhe me kaq, kënaqësi e madhe që të pata në studio. Është kënaqësi për mua, pa hajtë qarë. Do vishtë më putësh me, hajtë. Mirë, e bëjmë kështu si giplani, ma unë për cilë orë gjesë, ne ta bëjmë për timi. Shpresoj që një ditë të prezentojmë një emision bashkë të dy. Falim derit shumë, edhe mendojmë. E shkruajmë edhe mendojmë. Iki ma ndeni dhe sigi mbyllë emisionin sa për cilë orë gjesë. Vitëm barë të gjithve, rock and roll. Se kam gjithë të tërtuar, rofë që erdhe.